zani. Okay. Unë zani. Pas luftës, do të zbukuru hëngjerat. Pas luftës nga bëj problemi tjetër. Po përfaqësoj këtu. Shiko, po mos jam gjermë fonë. Ne kam 7 plot, do një vit e gjysmë kombo luftë do të marr kombo. Që s'ke luftu. Po më thua se kon komandant, kushto, po të më thua se kon komandant. Thash që s'ke luftu. Po thash sa dik që s'ke luftu. Jo. Atë? Po kur po mohon ti që ka ekzistuar organizimi, çysh është luftu? Se u fal këtu për puqe, fal këtu. Jo, kur ka ardhur e Holbruku në Kosovë. Verë në 98. Ja, ja, qërëshur ka që. A qërëshur, fillimi qërëshur. Në 98 një unik, o të të në e shina gosë. Po, a keni shtru pyte në se shkoj një unik? Po, kemi shtru dhe dim ku që ka që, ku e kam. Po, po, a dini, a po. A dini, po, bre, se na nuk kemi nesit të bjumë. Pse nuk e ta zonë më shtapë për gjithë shumë likoftës, po shkoj një unik? Pse s'ka ardhur në shtab përgjithshëm, se shtabi përgjithshëm kur statik s'ka qen. Ja. Ni ka qen një shor, ni ka qen klesh, ni ka pas një ska kur. Gjysa e kon Tiranë. Jo, problemi ju kon se shtor me po, se ka shku pro. Shtor me po, jo. Jo, jo, shtab. E kush e ka qiu? Jo, jo. Se dha të dini edhe kush e ka qiu. Dim po se thjesht. Se shku shtor me po. Problemi është se qershor. Ende u shikoja nuk ka qenë konsoliduar. Ende shtabi përgjithshëm ka një strukturë amorfe. Jo dhe se prej kohës puqit s'ka pas qështë. Mesajë i Amerikanëve u konë kë. Ju të hënë një vonë një strukturë politike edhe me përfaqësu politikisht këtë këtë levizit që ka ndohë. Ka qenë struktura para se kohë. E dhe përkëja? Dhe përkëja? Kushe ka njusë ato? Drejtoria politike. Kushe ka njusë ato? Kushe ka njusë? Në ka në njusë, në kushe du të të njusë? Apo pret me të njusë Amerika? Miku jem. Pra të kohë që po flotë, ka qenë u që këja në nën zona, në nën zona, pasta nga krilë zona. Dere në prilit 1998, u që këja nuk ka pas ma shumë se 100-200. Unë kam qenë në nën zona, në që që një të shumë zonë që më të në si janë gjërë funit. Jo, bës pja të gjërë funit. Pasta dregota të zona pasë të gjërë funit. Jo, të dojmi me të regu të vërtetën. Po që le, që të regu të vërtetën. Mune është të regu të vërtetën, mu ma po të vërtetën. Edhe Sadiku, edhe Fatoni, janë njerës, njerës të cilë me vullnet, me vullnet lirë, me vullnet atëvetarë. Ju bashku luftës. Le ta shpjegon sa jemi mundu me organizu ashtu siç kemi mujt. As kemi pas armatim, as kemi pas dije. Ju kemi organizuar me çfarë kompetenca ke pas, ku ke qenë komandant, çfarë strukture ke pas. Jo, do po tash janë xher funi. Do po UÇK-n si ushtrie rregullt. Si ushtri, po çfarë rregull bre, po shuaj do bash. Ani çeta të dëgjojmë sa di. Sa di. Funksionale çfarë? Zotë se hani ti hap. Gueri. Në gueri dhe çfarë fole dhe edhe ka mundë brenda fonxhi. Ja ti e ka xhin, ja e të bëmë me çelëm të shpërt. Ja vetë nuk mund të bëj. Do të dëgjoj se ti ke guerile se ka pas edhe luftë frontale. Ku? Frit për faton, faton. So po ta dëgjojmë, sa dëgjojmë me mat frontin ti. Umërën Çeçavic kemi luhol. Çe ta dëgjojmë komandon Çeçavic. Çeçavic? Kur, cilin? Cilin ku? Shotrat, Zhilivu, Stras, Bivolak. Në cilin ku? 22 shtatorë. 22 shtatorë, ngom që të... Faton. 22 shtatorë ofenzivë. Sa dik. Kur është vrapa, staj kur ka rohë, femi dhe gruftë, si pas taj. 22 shtatorë, 23 shtatorë. Për një ditë e gjysë, jo përfajnë UÇK-s. UÇK-ja ka qenë armatusën kesh, be kalash. 23.000 ushtarë sërbe kanë sulmu që qavicën. Për në amiga s'kena pas. Për një ditë, o pushtu gjithë shka. Ja, së pushtu. Po, s'ka pas. Ja. Femila Drofsi u nalë vetëm me luftu edhe karo. Po s'kam qenë në atë pjesën ka u konë femija. Gjithun, do të kemi qenë kjo pjesë frontale. Brigota një kotër dhe. Po s'ka qenë e luftë frontale. Një kotër dhe. Aty kanë qenë djemë trima, që ku kanë mujtë kanë rezistu. Ja, për një mision që kemi bërë lufta. Po gjithë tjetë. Sinqerisht, nuk diskutoj mo nëse edhe një herë e thu që ta. S'mujnë me prënu një të pavërtet si të vërtet, o t'ishtë. Unë e kom organizuar të pejtë themelimit batalionit parë që bënë Feron, batalionet, tre batalionet që e në bënë në Rauvec, dhe në nivel të zonës. Struktura e zonës, me shtopin e përgjithë, mund është me thonë, sa i ka muajt lidhjet, a ka pas lidhja, a ka pas urna, a ka pas protokoll, a s'ka pas, a qka ka pas. Strukturë të organizume ka pas. Mas pari, mobilizimi i ushtarëve, qështë është bo? Ti një, dy po thua, vullnetarë, djemë të rima. A i ka artë e të dira që aty, ku kom caktu në shtaba, shkolla, ku i kom lel, edhe ka thonë, mu du mu më armatos, du me konë ushtarë i ushtrisë rrimtarët Kosovës. Kure ku më armatos une?
A ka kuptimin kur unë jaja po armën edhe regjistroj numër i armës që kaq, lista që kaq, në qëtë kompani shkon ky? A shtrukturë organizuar, a shfar drejtë që?